Hej, ju përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët te një video e re. Sot do bëjmë një video me FIFA dhe vendosa që të hap dy pako të rënyshe se një e kam hap dhe deshe t'i rusha për UEFA Champions League, po hajde mo, vetëm për ju do t'ju hap dy pako. Që në fillim video, se ku e kam hap një, do hap kod neone. Një lojtar pak në 105. Lutem. Dhe o të 101 më. Super fat, bravo. Super fat më. Se di, në çdo gjë s'kam fat. Katër lojtar 107, nuk ka shanse ka qenë ai, në shqipe. Spanjoll të gjithmonë, si gjithmonë se të dhe në spanjoll 102. 101. Sa dhe. Dhe tani do t'i fusim të neve se na kanë qa kokën. Po të një do të ngelim të qëllë, nuk qëllë në gjithë tjetër. 5000. Dy më duket. 4200 nësa. Kështu kam këtë fat në jërë. Që të që besoj se e kemi bo, s'ka shanse. Mos më thuj që s'e kemi bo. Se për të me hik dhe jërë. Edhe kemi bo. Lutem. Një gjë e mirë. Pak 103 mërë burë, një mund të qëlloj. 102 jo keq. E di që 20 milion shitet. Afër 1 bilioni jemi shqipe. Shumë afër. Dhe 20 milion, ose 20 milion fiks ja. Hej, sot më ruj mërë burë. Sa po që shiten. Që direkt. Do pas të bo kjo e të aty. Dita tre. Ha po të dita tre. E në i dita. Që kemi për të dita tretë. Kush i bë ata për të të hënë? Si zgol, i challenge du dhe me qes. Tash ti do hym këtu. UEFA Champions League. Tani shqipe, mu kanë zijet ato i bo këtë legjendare. E di sa të vështirë janë. Do të shikoni vetë, e di që do e qik Shumë e vështirë, që ti shumë e vështirë, po hajde mo. Vetëm pasime do bëj. Se për ndryshe është shumë vështirë me Nuk e di, profesional nuk e kam bërë gjë vështirë. Legjendare shok. Që nuk është është amatur. Ose semi pro. Që me bo aq poshtë. Ue, më shok. Qa jeni të bo, Dani, ja, direkt, direkt do hajmë gol neve. Janë shumë të fort. Hy vetë si. Hy, hy. Bravo Kunde. Kapetani, më mos, po pse më, po pse ngec kështu më, po pse ngec më. Gjithmonë. Mos, ja, po pse ngec. Sho prite që ka, sho goditi ja. Kobeli është kësa herë. Rafa, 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 Rafa. Unë do si, do si, do si. Po, jo, but. Edhe pse nëse nuk i thashë me bo fake shot, po hajde më. Të paktën e dribloj. Po unë se kuptoj. Mos me e fut nga aty imagjino. Lami Lamal. Lamal aty Lamal Lamal. Po hec njoni më pse më largoheni. Ja. Biri Lewandowski e di që s'do të futesh. Këtë në korner. Pa, Cubarsi, mërë borë, më. Në mirë kisha majtë shumë. Kisha kap me gjoks edhe do kishte po në gjë më të mirë. Kunde driblon super, yve dribloja. Të Rafinha, Rafa, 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 Rafa. Fall, si e falli këtë. E gjë në fall për këtë, e për. I, se kam bërë, y. E di që se bona vetë një. Po Cubarsi! Cubarsi. Oh, avash, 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 avash. Aha, Je, futu, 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 bravo. Ski e ti kunde, ski prap. Hiqe, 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 hiqe. Nirmo, Lewandowski, Dovski, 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 Dovski. Faul. Sa ty. Hajde. Inigo Martinez. E Rafinha si gol pjesa. Afër pjesës parë. Që ti? Çfarë golasoje në Barcelona ty? Çfarë krosimi nga Lewandowski dhe Rafi Dani Olmo travers poshtë dhe gol. Dhe kjo e do minutën e 40 Shqipe. Vetëm një gjë ditë them. Në minutën 6 e 30 e ca, e 6 e 30 e ca sekonda, shifeni çfarë rafishate. Dani Olmo më në fund. Shumë me rafishat me legjendar, o shumë. Dal. I të moti mirë, Shqipe. Jo, ngec kështu ku dëgjon vetë gjithmonë çdo gjë që e bëj ngec, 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 ngec. 1-0 dishim të që Shqipe, jo 1-1. Po hajde moj qylcat. Do të me i dhe kjo nga liga më vërë se së gjë liga më. Homer Lewandowski më! Ja, tash i vazhdum këta tu u bo qik si budallin. Jetë të kuq. U tremën fillim thash jetë të kuq, aha ikun. Bo prof se se kërsa. E gjujtë për të. E të Dani Olmo. Ka që kanë këta i herë është ndërë mirë. Pasaj, e shi shi, Levan... Shimër i orë me pasu o shok. Bravo, Martinez. Jo, mër, jo, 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 jo. U, që super pritje. I në kopenja, o shok. Që i tu... Ja, e nuk luhet më. Ja, janë të marrë. Që i tu bojnja kopenja. Sot them se më pite ja mër shok se nuk duhet me ju thë farë jo. Ec aty. Mirë, shumë mirë. S'ka shans me i thë. Ec pra mo. Ansu Fati, Ansu Fati, Ansu Fati. Ansu Fati, Ansu Fati, Ansu Fati. Goditja e kundes mër burr. Sa bukur që ngec. Luks. Fall, fall. Bravo mos e që fall, s'ka gjë. Gjithmonë s'kam për të bashur. Se se që fall gjë arbitri. Arbitër muti. E hëngrëm gol arbitër ma e men. A, më në fund. I gol na duhet pa tjetër se kush ka nerva me e bo dhe herë këtë lojë. E di që do humë që që heca se rëvec. Edhe Rafishat boj edhe Qa jetu bo mër O, zot na ruj mër. Egar Lamine Yamal, po egar se për asë gjë si ti. Budall. 100 herë më mirë një jetë reale. Po fisha atje. Shkoj. Një sekund që pasaj të dalë këtë. Refishat, a iku refishat, jo. Një gol, zë ta kishim më. Dy gole s'kishim. Emër, bro, mo, qa jeni tu bo? Nuk e di, ajo, këte janë të marru. Edhe bëjnë refishatën edhe. Pasaj i thënë vetës. Po, Igër, se s'du me lujt më mirë. Duhet ta fitoj më rvur më ha, qa keni? Edhe fut gol me refishat këtë tjetri. Bën super priti një kopenja, bravo një kopenja. Keq. Bravo Dani Olmo. Keq. Po e ga. Tashti. Lute. Fus një gol, mani rezultatin më bur, jo, qlojeni direkt. Pak të një gola. Bravo Lamil. Lamal, aty, Lamal, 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 Lamal. Egar, po Egar, budall. Do ta bëj me vizër tjetër, bjerë edhe me vizë. Pup. S'ka shansë, shok. Unë i them bo. Që je tu bo, marë, bur me gjithë këtë mut. Që super mbrojtje, imagine. O, fix, Daniel, mo. Ose nuk e horë. Edhe po të shtypsha për me pasu. Se nuk të qenë të bo këta. Jo këta të njët, këta këtit. Ej, mos, pa daqe, pa daqe. Ah, bo. Qa bona mër, pse u ktheva? Qa jam të bo? Mirë në fillim që ishe të lutur, po të shi, si jam të lutur mirë në ta. Qoje Rafinha, Rafinha, Rafinha. Tek Lewandowski, Dovski. Kishtu arru topin këtë tjetri. Lewandowski, Dovski. Lewandowski. Golazo shënon aty, çfarë vrapi. O, shyqyr. Se mos e humi dhe këtë, se na fikët. Në pjesë parë të shi edhe një sulm, do bëj edhe. Mos. E disha. Nuk e di ma sa ro kur ngec më. Po Kubarsi, Kubarsi, Kubarsi. Bravo! Po këtë. 31. Që të Lamin Yamal, të Lamin Yamal, Lamin Yamal, Lamin Yamal, Lamin Yamal. Të Lewandowski. Ah. Thash si jak. C, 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 hapu, hapu. Hapu, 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 hapu. A, bravo. E di që e kem. Në të Rafinha, po nuk është. Okej. Balde, bup. Hec aty, hec, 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 ki kujdes. E di isha marrë bërë. Qy aty? Normal që ti marrë të bëjë. Te Lamine Yamal aty, Lamine Yamal. Futja një nga këtu e dishe që. U, që goditje, nice. Hajta po vëm një kështu. Se kam veç mirë. Y, për me rrevisha Daniel. E jam më bërë se i herë e bonit ti edhe ishte largë. E Daniel më mirë të vedem. Ma njerëz, vetëm një mërë burr, një mos tani. Po e hongët pak ta bëni mirë, jo. Qyl, kështu si gjithmonë. Edhe që ngeci, opa, e. Shpëtum. Lewandowski! Oh! Që për thash, thash si ishte fort për këtë, thash, se ma mori komën zvarë, rëshak. Ega, Pedri mo. Qa ishte e kokash? Ku për si qa jetu e angën? Ja Kopeja përsëri, shpëtimtari i një goli. O të të majnë e mas. Shi e bëjmë pasime dhe minutë 10, pret. E më me partire 2 minutë 65. Apo të sulmo, me sulmo është kej se hume. E që mirë sulmojmë atë. Që te Lewandowski, Lewandowski. Prap ktheje, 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 ktheje. Ktheje, Lamine Yamal, ktheje, ktheje. Ec, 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 ec. Thu si kur jam të i dho makinës që them ktheje. Se ti po qa ka një qef me ja e se bë kështu dy. Hec, ec, ec, një, ec, një. Balde e kapi. Iqe, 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 iqe. Ka i bukur sa ngec dhime. Ti Rafinha. Til, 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 til. Balde Buba. Nga këtu Lewandowski. Dovski. Sa i tërn. Falni shqipe që e kam internetin ka keq, po po qem të nga dhoma edhe s'ka vdej shumë interneti këtu. Edhe nga që kohë e keq. No, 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 no. Jo, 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 jo ka shpejt, jo ka shpejt. Dhe këtu ne do të fitojmë. Të gjitha hajmi gol. Minutë e fundit 1-0. Që ka bërë gol Lewandowski, po. Biri hiqi një kopenja dhe fitore. Ma në fund. 18 minuta. Shqipe kjo më shumë ka qenë për këtë video. E bëjmë dhe një hajde. Një lojë si këtë s'mund të bëjmë dhe. S'kemi. 7000 diamante më të Shqipe do marrë 5000 diamante se i kam më mirë. Mas janë sënduar me pak që janë të dënjë. Një mësere nuk është se sënduar, po kam. 300, 270, jo, vetëm 70. 500, 600. Shqipe, unë po ju them, në qoftë se ju ka pëlqyer ky video, mos harroni të bëni like, comment, subscribe. Dhe e di që nuk e kam zgjedhë dhe shumë, po s'kemi që të bëjmë. Bye bye.